Miss Italia për rajonin e Lombardis, një 18 vjeçare me origjinë shqiptare. Në total kanë qenë 130 vajza që tentuan të kurorzoheshin si femra më e bukur gjatë turit të vitit 2018 të Miss Italia Lombardia, por ajo që triumfoi ishte Denise Airoldi e lindur në Brescia. E gjatë 1.76 cm, 18 vjeçaria nga provinca Çelatika, ka fituar besimin dhe votat e jurisë për bukurinë e saj. Por edhe sepse ka një lidhje me modën, i dashur i kushurirës së saj është pikërisht pjesë e modelingut. Airoldi vjen nga prindër italo-shqiptar me babain Puljes dhe nënën shqiptare. Por edhe pse u vlerësua për bukurinë e saj, ajo ndëron të bëhet avokate, duke ndjekur kështu gjurmët e teatrit. Gara është zhvilluar në 26 nëntor, dhe që nga aty Denise Airoldi patën ngjitej në shkallën më të lartë të podiumit. E reja Breshane do të përfaqësojë Lombardin në garën kombëtare të Miss 365 që do të zhvillohet në muajin janar në Rom. Ndërkohë, dhe fituesja në fuqi e këtij kompeticioni vinte gjithashtu nga Brescia. Quhet Giulia Gata dhe fitoi Miss Italia Lombardia 2017.